dikujt. Asnjë njeri përveç se ditëve të para që ndodh. Gjysma e tyre as ka si lloj klipi, as kanë dalë në prime akoma. Ta kuptosh. Ti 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 je kaq e hollë. Po çfarë si unë them se më kupton, jo. Tash e kuptove logjikën. Pse ishte çdo gjë që ndodhi sot? Pse ishte? E kupton çfarë ndodhi? Prandaj pasha di unë historinë e di shumë mirë çfarë ndodhi. Pasha, jo, historia është e dhimbshme ke Zoti nuk e nuk diskutohet fare. E për dhe veprimin që bëri, për të më takuar mua dhe ty, gjatë gjithë mllef, gjatë gjithë prepotencë. Unë nuk e shoh fare ato gjëra. Ajo ishte gabim, sepse dhe njerëzit e gjykuan këtu brenda. E gjykuan sepse ai ishte një moment prekës, që për kë do unë e di që ti do e takoje, kush do ti. Edhe unë për kë do do e bëja. Bravo. Ajo zgjodhi të kundërtën. Vetëm vetëm. Ti më njeh mua. Po pra, po ti s'po më njeh mua. Ky është problemi. Jo pra, ti nuk po më njeh mua tani. Ky është... Jo, jo. Ti pra nuk po më njeh mua në këtë moment. Këtë po ta them dhe ja. S'po më njeh ti mua në këtë moment. Po për zotin, s'po më njeh ti mua në këtë moment. Të bërë. Okej, unë s'po të njeh ty. Po, Ai, ata e. Si po ta them dhe ja, s'po më njeh ti mua në këtë moment. Pra.